ashtu siç paralemruam, ashtu ta realizuam. Mirë jemi në studio, me mua është Laura. Me mua është Filonidi, jemi nga kështë Shkupit dhe Kumanova. Jo me kone. Jo me kone. Shumë a i mirë që pranuat ftesën dhe janë të në zbukuruat këtë studio të bukur. Faleminderit për ftesën e juve. Faleminderit, Laura. Gjdo e rështë knaqësi. Okej, pa umbur shumë ko, mos me ndonë që ka serios kemi me qenë, asë tjëherë seriositetit të këndeme zë gjithë shprejkje. Shkoj me kangën e partë të cilën kam pregatit Filonidi me Laurat dhe jemi për sëri këtë faktë ishtë live, edhe s'ka është. Do në knaqin live, sot, do në knaqin. Skena është e juaja. Edhe juaja gjithashtu. Vendet e juaja, unë përshke pullim të vendi im. Okej, unë pullim të vendi im. Mos me ndoni që kjo ishte vëtës me një kanë. Ja, ja. Okej, për dhe sa që pullim e, shkëm një gjëja me një jingle, dhe sa pozicionojme. Kështemi për tre. Dhe ja, ku jemi rikëtyre për sërinë në studion dhe të bukur të pastelish. Mesoj që pëlqeju kanë nga të cien e performua Laura dhe Filonidi dhe fillim e shtun. Ju thash mirë sërët, ju thëmë dhe njerë, si jeni a jeni mirë? Shka ka treja? Shka ka treja?
Po jeve marat. Po qishve marat. Po qishve marat, është e kuma novës që ka shpejt. E kuma novës është, po. Se njofë nuk është kjo mara, o... Rina, Rina në është taj njerë. Unë fëtëve që doa ta falim dërë dhe bende, i cilin është në prapavi, falim dërimit, më në bimbo jo. Njeri, ba të bimë, debilit, debilit. Laura, po afrohet fund vitin. Cila gjema e bukur që të kanë bëllë këtë vitin 2016? Që kështë me vequn nga karriera jota? Definitivisht lansimi videoklipit. Është videoklipi i parë. Edhe jam tema se lumtur, ka jetë shumë mirë, është pranu prej publikut shumë mirë. Edhe është normal një shtys për projekte tjera të radhës, cilat janë në përgatitje sipër. Mirë po jam shumë e lumtur për këtë parin, sepse doli ashtu si që imaginova, më ndoshta edhe më mirë. Ke qenë shumë aktive dhe me mbrëmje këtë sezon. A është sezona jote më e mirë kja, deri më tani? Po, me që edhe shpesh herë edhe jashtë, do më thonë, kam qenë eftuar. Edhe po, mund të themi se është sezona më e mirë. Dhe ti, Filipin? Sezona më e mirë, tha. Që së tregon se kush e organizon mbrëmjet, sezona më e mirë. Faleminderoj, miqë të faleminderoj. Jo, mirë, shumë mirë. Me Laurën gjithashtu deshat lidhën të pjesa e mbrëmjeve. Më thonë, kemi pasë edhe mbrëmjet për bashkëta dhe... Kemi bërë muzike dhe në lokalet e njëta dhe ka pas një, nuk e di, që ke qenë edhe ti prezent, Rina, së në kartë hiq. Edhe... Së ka pas jetë një aftërë, së ka i ka. Po, letë, probleme. Ofendova, dola nga emisionit. Gjendi të lutëm. Mos ma qelë gojën, Gjendi. Edhe u këthy pak skena, u këthy pak skena, atë deshtë, atë them që... Ka ku me dalë, ka ku me ngu Laurën, ka ku me ngu Neve, ka ku me pa dikush Gentin që delë për me parë. E bukur shumë. Do me thonë, gjema e bukur është që pak të jashtë mbrëmjet e tua atë të cilët i veçan për këtë sezon. Si dy që jeni shumë e mirë, kam dhe jo kam qenë atë i prezent kër keni performu. A mës do me thonë kjo ndo një bashkëpunim i radhës? Pse jo, në vetët e hapë. E kemi mendu, po se kom thonë Laurës a madhe e, pas kam mendu në vetën duke. E dhe jemi të pritë kush për thënë akullë një parë. Se jo, A ma është dhe të me thënë akullë. Po, e vërtej. Tu ke foqë të... Si burë. Ku është akullë? Ku është akullë? Sa jemi këtu. Ta fejmë, sa jemi këtu. Shiva është e mira e, do me thënë, përveç mbramjeve të përbashkë ta, ne jemi Flionidi një femi, do me thënë, ka ko që një femi. 3-4 mujë, ka. Edhe ajo që nga bashkon nuk është ndoshta ndo një projekt i përbashkët, po shoqëria edhe ajo pozitiviteti që të dy të japim s'ken. Pikrisht edhe për vitin e ri do t'jemi bashkë, do thonë do t'performojmë. Ku? Në Zvicër në djathë me njerë. Në hymje me njerë në djathë. Në Cyrik jemi që. Në Cyrik do jemi, po, edhe do t'... Laura, një është për repertoarin tënë të cilin nuk këndon Shqip. A ke vëndu më ma fund Shqip Së është e vërtetë, unë ka vite që këndoj Shqipë. Po ka vite, 3-4 kanë ka të fundë. Jo. Ama, anglisht, reportuar më të mirë. Falim derit. Jo, fillimi po, ka qenë, do më thonë, strip, kam qenë me... Kangtuja. Mirë po, fillova të adaptuam, sepse shumicat e performancave të mija janë në përlokale ku janë 95% shqiptarë. Edhe deshtes deshte gjendit. Jo, po me gjithë qefi këndaj, seriosisht, dhe më thënë kalej shumë bukur. Shtu që po, repertuarje më bazohet, dhe më thënë gjysa e repertuarit është me këngë të huja, edhe gjysa me këngë Shqip varet prej vendit. A i tim që sa puna këtë pytis, erën e kalume që ke qenë këtu, nuk e qenë 50-50 Shqip, ke thamë, kom vëndu disa kanga Shqip të cjeti performaj, po pas ke haru edhe për qëta pita që këtë pitje. Jo, edhe herën e... Regjia e ka gati. Po ti biletit? Unë mirë, që? Ndullu pak. Me qëfar repertuari? A, me repertuari. Me repertuari përzim, do me thonë anglisht. Anglisht ato që i kemi kangët janë ose pop rock, ose janë rock tipit, Smoke on the Water, Wicked Games, diçka ma të randa, kurse tjerat Shqip pas ta janë ka dhe kangë populore, ka dhe kangë zbavice, po gjitha janë të përpunu me natë frimën në rock pak, që mos tjena jo standardja që t'i bojnë. Po,
Kryesisht edhe kur ju kam parë, domethënë pjesën e parë, domethënë deri në pauzën e parë ju performonin në faktikisht kanë angleze, pjesa ti fillon me shqiptare. Ashtu, ashtu, po. Shqipja më jep atmosferë. Po, paske mrejt mirë. Po. Më ndonjë që sekrete pasna. Shumë e rëndë. Po, shkon ta fond televizion. Ai sa e mundu për me përmendesh. Jo, ai sa jemi mundu neve me mshef kët. Pjesë ti dolën televizion na zbulove. Ka kallzu dikush. E ke ishte bukur, ke ishte bukur. Okej. Më shumë seriozisht të më dobë se shtetë atmosferë. Ja, e da e bëj pak më... Jo, më seriozisht, pak laj me bo. Jo, me bu, po të leura. Okej. Fillojmë me njerë, kështu pa unë bërko. Po. Edhe me njerë pasi të përfundojmë... Okej, këtu kemi pyetjet të cilat ju vetë do i zjedhi, do e... Kemi hangrë, kemi pi, kur gjo, mësë arzhonu, për mua vetë ardhëm, valla për mua vetë ardhëm. Jo, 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 do të filloj me Laurën. Ama, me shkën duke të vejshin në albumin. Jo, sës, nuk. Femrave për parësi, e? Pritëse, majtoshe jam. Dje ishte dita ndërkomtare e... A mund të hapë të lutem? A, okej, më falë. Se jam su me marrë kontrolën në duartë e mija. Jo, në asë dimë... Qa është të dajmë të kontrolën në duartë e ju? Okej, ti nuk do më ndihë mosh këtu. Pa tjetër, pa tjetër. Do të më ndihë mosh. Okej, qëfar... Cilë pasje? Qëfar do të kishe preferuar të ishe mbret, apo mbretresh në këtë rast, e botës me gjithat mirat, mirë po pa familje dhe shoqëri, apo të jetosh në skamje pa shtëpi me miq dhe me familje? Hajde modeste, ka? Jo që jam modeste, e jap zemrën time për shoqërinë dhe për familjen, kështu që pa diskutim që e dita. Më kish pas qef me kajt në Lamborghini. Si shkan kjef? Ma mirë me kajt në Lamborghini. Po, do kështë që shtisë vëtë me pas Lamborghini, edhe është e njëta. është e njëta. Po për ty, Filenet? Për mu? Njëtë si Laura, dhe me thamë. Edhe për mu njëtë. Njëtë njëtë. Ja, me dhonë mendoj që pasuria me madhe është familje edhe njëtë. Jo që nuk vlehen, po. Eva. Edhe për mu njëtë. Jo, zonë e lecëtë e natërë. Shërë, në të shkronjë është. A da lecëtë e lecëtë e lecëtë. Okej, hajtë. Për mu... Jo se ti a fut një pytje palidhje. Ta lecëtë e dhone. Për momentin, qka është të tramësh, mësë shumë ti në sy? Qka po të lenë për shtypje? Qa e jo ka e gentë që i ka dojnë. Qa e jo... Mirë, e u regullu që ta shumë. Tjetër? Tjetër, dy pytje, unë zera, që sa mirë unë zera. Ama kjo është gjithëshmëri, seriosisht është gjithëshmëri. Shkëm edhe me ka një pytje dhe masë një dikush pyve ka me përkëmë një fanë. E, u smuj, mosës. Është nga ura për ti. Una për vetën? Po. Gjeja që të pëlqen, mësë shumë të tek vetë vetja yta. Po këshyre ka shumë. Njera. Pak më shumë. Energjia. Energjia, po. E keni të përbash këtë me gentin. Definitivisht asë njëherë nuk më humbë, edhe gjdo herë jam ajo që jam. Do me thonë jam gjdo herë me shumë pozitivitet. Më pëlqenë shumë kjo veti të veti. Qike? Kjo folë, folë. Qarë është pëtja jëtë? Filonet, cilë është pëtja jëtë? Pëtja ime është cilën do zgjedhjet. Fitosh ti 50 dolar, apo... 50 apo 50 mija? Ti 50 dolar, apo shoqja jote e ngusht, kjo 500 mijë dolar duhet më konë. Laur? Mund të shikoj pyetjen? Po, shoqja jeme... Shoqja jeme e ngusht, ti kishë nda 50 mijë dolar, kështu që... Në fakt është ti 50 mijë, dërsa shoqja 500 mijë. Gabim. Qërë edhe njëherë konsultohë me regjitë. Qëse për mu 50, do me thonë, shoqja ime... A mu dhe me lezu në pyqe njëherë. Qërën do zgjedhje, të fitosh ti 50.000 dolar, apo shoqja jote, shoku jote t'ingusht 500.000 dolar? Normal që shoku jem 500.000 dolar, sa të i daj. Kupe të që t'jep? Po, murën vesh. I thomë, qëse zgjedhë për t'yre, ka 250.000. E bukër shumë, kush kërë me dojë dhe ta performatash një kankë? Kështë e jakë, në feja. Mos me në dalë që e besimi. Se ta liroj rrugën. Dhe jakë, dhe. Më të të gëntës. Shkëve që me gjithë dhe njësa filet një të pozicionuat në vendin e vetë.
shohim çfarë na ka përgatitur bendi. Vitin 2016 me dashuri. Qështë e keni punë? Qështë e keni punë? Ka dashnia. Laura të kole se... A, këllë në këtë vetë. Laura, dashuria... Jo, faktikisht nuk po të pyes, a ki dashuri, a s'ki dashuri. Vitin 2016 në aspektin e dashurisë. Si dhe ta përmbyllje? A ki parasysh atë fëmijën me intervistën. Qështë po të shkojnë punë me dashni? Mirë. Seriozisht mira? Niti. Apo përgjigjnja jo. Laura, Laura e para. Unë jam, se këm përsërit këtë pjesë.
Njëherë me vitit 2016 në aspektin e dashurisë. Uja, keni ujë. Është pozitiv apo është negativ? Çdo herë është pozitiv, sepse çdo herë duhet t'japim. Do të më qenë pozitiv një herë për krejt punkt. Okej. Mendoj se çdo herë duhet t'japim edhe të marrim dashuri, po duhet t'japim aq sa marrim. Edhe kështu që çdo vit sa për punën e dashurisë, si në familje, si në shoqëri, nuk duhet diskutohet. Çdo vit e më shumë duhet punoj tek vetvetja, sidomos në këtë pjesën e dashurisë. Që t'japish aq sa marrish. Se shumë shumë përgjigje politike. Foli shumë, mos pak. Nuk e telefonit. Iki, iki, pak. Mënyrë diplomatike. Iki, iki, pak. Shumë foli, foli ama unë përgjigje. Kallëzo vla, foli. A ki e si? Që shumë punë. Qa është pytja do? Me dashuri, po mendojmë, dashuri për klisha, për lume. 2016-ën kom dash shumë edhe më kam dash shumë. Po ma shumë kam dash se se... Dhe sa i kom dasht? Kështu që punoj në vitin 2017. 2017, me qenë 50-50. Vidi? Qashtu, edhe unë e kam... Njej. Qashtu 50-50, po. Si të mui me mri, mu me mdasht pak ma shumë, unë e pak ma pak më tërheq, se të kondër fa. Edhe, a me ndonë që keni me mri vitin 2017, këtë 50-50? Këtë 50, no. Do të punojmë, tash... Zgjedhjet e reja, tash... I dihet, tash ofmë. Ka vend për përmisime. Platformën e tonë, po. E shtjelojnë. Laura, tri sene që ka kishë ndryshu të vetvetja? Jo, Nidi për pjesë, që ta është ti me pas kohë me mendu. Po, se është mësu Nidi, gjithmonë Laura, Laura. Po. Ladies first, kishë gentleman. Mos mu bon gentleman keq, mu bon gentleman keq, pra. Që ka kishë ndryshu të vetvetja? Tre gjera që kishë ndryshu. Mundësisht me ra me flet 11:30. Mos me mërin njëshin. E dyta, që ka kishë ndryshu të vetvetja? Ka pas qef një gotuj me pas që të përpara. Ne? Që e dyta. Edhe treta. Që shke e treta? Nda shta statusin. Jo, jo, kështu të treta. Statusin, nda shta... Facebook atë. Statusin Facebook me lënë away. Jo, në pash kështu nda shta. Do fake profila që i këm pakove të fundit. Në Instagram nësme. Që ato tribun ka vend të përmise. Ka, ama ka tribun të shukë. Ato janë pozitive. Pozitiv gjithmon. Gjithmon do të se ka fansa, ka gjana. Gjithmon. Laura, dhe me vetja tri gjera që do t'i kishë ndryshu. Qësë najboneve ka një pytje. Pik spari. Kjo të rrush ka kishë ndryshu dhe unë të kjo. Që aty i shkon interesant. Ama me ka gjindin dyshime që t'ashtë. Ka për një milion e tjetër që ka që mirë. Ka ju kështu. Që të katër mu i një fëmë në ashtu i shëtë. Jo, bëndët me të shumë që të është. Reklamë. Okej, atë përgjigjëm. Po, okej. Nuk se di ato të ngujtohen tre, po janë disa... Ndështë të dalin edhe ma shumë, mësë që ditë. Jo, pesa gjartë. Jo, pesa gjartë. Trasion. Pik së pari, se ma kujtoj një dje përgjegjësia. Do me thonë, e kam mangësi që gjithë herë vonohë. Pa marë parasyshë, është një minuta, dyja, 30 sekundë. Pa janë dy orë për prova. Modesto, ka të një minuta. A mi ndjere krejtë zeza, dhe po. Gjdojre kam atë pjesën e ponisës. Do më thonë, shpresaj që në vitin e 2017, të ndryshaj atë veti, të zhohen pak maherët, të flej pak maherët, që të mund t'i arri krejtë senet. Edhe pik e dyta gjumi, që jam shumë gjumashe. E pranoj. I'm great in bed. I can sleep for hours. Edhe e treta, e seriositeti. Definitivisht, qëllime që i kam jetë, i marrë shumë ma seriosisht, edhe të punoj shumë më fort. Bukur shumë. A përshkoj edhe me një kandidë qëtë, për diri sa Laura të mendonë se që ka me në kandu. A i zjetë me në kështu. A më së dvimi dhe që ati, a konë që shtu të zjetë me. Po, hes një dhe se... Nëse do ishe president ose presidente e shtetit, qëfar do të ishte gjeja parë që do të bëje? Pyqe për të dytë. Për të dytë? Po. Infrastrukturë. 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 Që që të që? Infrastrukturë.
thash gabim, e thash mirë. Gabim e thash mirë. Që kishe mu? Definitivisht kisha punu të me që jam edhe këngëtare, në më thamë, veçanërisht fushën e artit. Kisha pas dëshirë të ri që janë të talentume dhe që kanë qejfë të përparu. Seriosisht e mërë pyjtje. Ti ofroj platforma e 2017-s. Çumaj. Ti ofroj pak më shumë mundësi. Lidhje, çka kishe ndryshuar te? Unë që të shefa Laura. Nuk e kisha bën. Nuk e kisha bën. Më thonë, kemi probleme më të mëdhaja këto në ditë atje. Hillary, Donald Trumpi. Ka probleme më të mëdhaja kishte arti kultura. Arti kultura çe? Dalë me tenis të njëshi, bendin e ki, gitarën tjetërën, regulohen punë. Njerëzit s'kanë shpim bi kullëm. Shpim bi kullëm. E bukur ishte kjo. Edhe një pyetje tjetër, cilën do të zgjedhje? Të di se kur do të ndrosh jetë, apo si do të ndrosh jetë? Kur do të ndrosh jetë, apo si do të ndrosh? Sa pyetje për vitin e ri, për këtë atmosferë festive. Me ranë depresion. Të di se kur, sepse e kisha shfrytzuat ko. E kisha votu. E kisha shfrytzuat ko me fletë. Për t'i bo krejtë sendet. E kisha votu Laurën, t'ishte kandidu. Me përgjigje që ato i dhonë. Po, po, me përgjigje që ato i dhonë. Në emision, në talk show kështu. Ato shfrytzuat për qëllime politike, po s'ke dhe një. 2017, vot Laura. Okej, Laura. Aja ga që me da performu një kanë klute? Klute. Klute, cilën kanë? Apo? Elvana Gjata? Nuk janë më. Kanë shumë e bukur. Shumë e bukur. Një të këngët e mjatë preferuara. Gjingë me Risa Laura të pozicionuat.
për shumë. Më falni. Unë ju lutem po. Lidhe. Dhe ja ku jemi. Laura, një performancë shumë e bukur e Elvana Gjatës. Me të vërtetë. Bravo. Laura ke, jo Elvana Gjatës. Laura ke. Po, mirë pa e këngës. Kënga e po, nëse më lutem. Cila gjë do të kishte, do t'ju kishte ofenduar më së shumti? Puna dhe Laura. Nëse ma dhan votën Laura, nëse ma dhan votën Laura. Po, relativisht nuk më ofendon kur gjë. Pse? Se është e sigurt në vetën edhe i njeh vlerat e vet. Aba me Laura do të bësh të sostenë të çipit. Çao që pitesh. Dite, që ka të ofendat ty ma të shumëte? Mu? Po. Nuk e di, me ma nuk vlerësu dikush inteligencën. E di që shtojmë, mu mundu, nuk më vjen në randë kur të më rënje, po më vjen në randë që me një fjalli, zdu me bu dikush budal. Që jo më ndonë, që jo më ndonë. Që ka u rente një femër pasë mashko ma të shumëte? Ha? Shtja femër. Tite femër. Po tite mashko të ljaurat e femër. Ta edhe ti lopat e femër. Une të femër? Tite mashko. Tite mashko. Që kam nervozim të mashkulli. Egoja e madhe. Mirë po jo ego, do me thënë të sëqaruajmi, më pëlqen vetëbesimi edhe... Se ego gjithë se cili njeri duhet këtë, jo ajo ego që shkon në prepotinës. Shkon të qatë. A më sova. Më sova, kërë pas më pas probleme. Mua që kam pengon më shumë të një femër. Nuk e di, unë më pëlqen tipi femrave që janë femrore, dhe me thonë. Sjevjet e pa kontroluara, kisha thonë, një femre, për shembul, kjo. Ose kjo tjetra, kështu. Ose diqka që si takon sjevjes një femre, më pengon, kështu vizualisht më pengon. Ajo. Rina? Në më thënë, këtë donë lady. Qa është të lady? Cause she's a lady. Gjeti, kjo pëtja edhe për ty. Oke, usta që kjo po... Vështëm në me kënu. She's a lady. Cila pëtja, oke. Dërisa të ledzojnë pëtja. Tre momentet më të paharueshme në jetë. Plasëm për momentet të bukura naturisht. Do dhe momentet të qia, pëse jo. Oke. Shire, o negativt. Me këtë do fillojmë. Laura? A mu i une? Hajde, me mësus. A një të kësë këmësu, heqë për të pytë. Sepse kur ma parashtrove, pytja nishte vetëm një moment që mërdin në kokë. Kërimi të kohë, ditë. Definitivisht, momenti kur më bledhe me familjen time, me njerëzi që i dua mësë shumë ti në botë, edhe që më duan po në të njëtën mënyrë, atëherë është momenti vetëm ku unë falemderohen edhe jam shumë e lumtur që i kam ata njërës. Kështu që definitivisht kur ma parashtrove pytjen, kjo ishte në momenti i parë që mu kujtu. Unë kam plot momente për te atyre familjare, profesionale, edhe me muzikën, për shembul kemi qenë X Factor, kanë qenë, ka pas plot momente të bukura, gjithashtu edhe në profesion, se me që jam spital edhe shef, fatet ndryshme dhe njerës ndryshme gjithë dhe ditë. Edhe ka momentet bukura kur diku shërohet që nuk ka prit për shërim apo tila, dhe me thonë, momente. Po edhe momentet me familjen, pa tjetër, që thashtë që janë pasuria më e madhe përveç asaj në ato 500.000 dolar tjera, e para janë përshë familje. Më vjen shumë, kështë shumë interesant, për komplet seriozisht, sepse gjatë gjithë të misionit. Se si e mimësu filonitin me, pa... Edhe për atë arsye me bukrishëm. Jemi pak minuta, pak para fundit e këti emisioni, unë të doja të qëllësja juve, që edhe të ishte urimi jëtë, urimi ju, pak të kështë për vitin 2017, për shikut, shifin këtë kamer. Donald Trump? Donald Trump, Hillary, pjesën të ndë. Në cilën kamer? Të kjo. Të kjo këtu jemi? Jo, vishmak, le gjia, vishmak, bënë zoom njëtët, zoom bënë njëtët, se vinë këto emocion që dhe ashtë. Drejtojën, drejtëshu? Në reqma. Oke. Ju uroj një vetë për plot dashuri dhe momentet bukura me familjen, me miqt, me shokët dhe shëndet, kurse gjera tjera vinë vetë.
E bukur show ishte. Edhe Merin. Është Merin, Merin, jo Merin, Merin. Atëherë, mos kopjo. Laura. Në vitin 2017 do të kisha dashur që të gjithë të punojmë pak më shumë tek vetvetja, domethënë të ndryshojmë gjërat. Okej. Mos ma ulni edhe një herë. Gjithë punojmë dashur. Na. Na. O, të fitoni bingo gjithë. Okej, të fitoni bingo, të kënaqeni, të jeni të rrethuar me njerëzit që i doni edhe shumë fat lumturi të gjithëve. E bukur shumë. Edhe çka dëshironi t'ju plotësohet. Po. E bukur shumë. Mu po duam të plotësohet. Mu po po duam të plotësohet gjashtë dëshi edhe një duet, pak edhe një këngë kënduar nga juve dy për fond. Dhe shumë faleminderit që ishte pjesë e pastelit, me të vërtetë. Na keni dhuruar disa çaste shumë të bukura, nitë nuk e kam ditë që ka shumë orës. Radhën e kaluam me kaq serioz tonë në emision. Herën e fundit? Po. Jo, kanë mendje. U mendje marë. Gjete, ta është të ishe mullë këtë egon, edhe u përmisu. A pëse bëhe të bëhe në vëzë dhe u qelë më njerë? Jo, bre, që fa. Tonë t'jene në krejtë. Duhet, edhe një duhet për do Po. Skena është e juja dhe shumë falim që ishtë pjesë e pastini, që është dhe falim dhe edhe njerë edhe bendit. Po, ishtë të mrekullu e shumë, falim dhe rëtë shumë. Hajde. Regjia, shkoj me xhikën deri sa pozicionohet. Kaj mene, atë se atë...